Këtë drejtim që po shkojmë neve është guri Lekës. Quhet guri Lekës sepse është një gur shumë I madh, edhe aty nuk shkojmë dot te guri Lekës. A nuk shkojmë dot? Okej, më vrap, unë sa po thot, po shkojmë guri Lekës. Është drejtimi po, është 2 kilometra për këtu, nuk shkojmë dot, do një orë gjysmë. Po ju mund shkoni, ju mund shkoni, ne do shkojmë deri tek balkoni. Aty është një guri Lekës, një gur shumë I madh, e cilin Lek Dugagjini e ka përdorur për malësorët për të betuar kur një gjë ishte dilem. Ose kishte mos marveshje, malësori ishte detyruar të thoshte, e pa qanë qafë të gurë, këtu pra në supë, në këtë jetë dhe në atjetë, që ishte beje jashtëzakonisht e madhe dhe kërkush nuk e bante në gënjeshtër, nëse po gënjej. Dhe çfarë ka ndodhur? Praktikisht është pak e rëndë kjo punë, por pas vdekjes Skënderbeut, kokën ja prenja çun sultanit, se këtu ishte rregull, ai nuk besonte me letra, me gjëra, edhe kështu fotot me WhatsApp nuk funksiononin atko, i kanë quar kokën. Mirë po, është I mençëm vetë ose këshillet dikush dhe I tha, atyre elitës vet jeni qerve I thanë nëse keni një copë nga kocka e Skënderbeut është hajmali që nuk ju mund askush dhe e dhunuan varrin për fat keq. Lek Dugagjini ishte gjallë dhe mori vesh dhe I la porosi katër motrave, mos më varrosni kund. Kështu që është një shpellë afër gurit Lekës dhe legjenda na thotë që është hellur atje. A kanë hellur. Bile ka patur edhe tendenca për të futur sepse koha ka qenë që varrosnin bashkë me pajimet dhe me pasuritë dhe njerëzit kanë kujtuar se gjen pasuri. Por është një shpellë pingul poshtë e vështirë për të arritur.